Shikues të nderuar të televizionit Koha mi mbrëma. Në edicionin e radhës të emisionit Mejdani, sonte kemi të ftuar kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare, zotin Mendu Thaçi. Zoti Thaçi, mirëserdhët në studion e televizionit Koha. Mirësegjeta, mi mbrëma. Është ky një emision i paraemëruar sot dhe që ka hasur në kureshtje tek shikuesit, si në Maqedoni, ashtu edhe në diasporë, sepse tani më televizioni Koha mund të diqet kudo nëpërmjet IP platformave të ndryshme në botë. Shpresoj që sonte ky të jetë një emision i cili do të sqaroj pozicionin e Partisë Demokratike Shqiptare në lidhje me aferën e përgjimit në kohëve të fundit dhe disa fenomene të tjera politike këtu në Republikën e Maqedonisë. Unë desha të filloj që nga fillimi, sepse ashtu edhe kemi paralajmëruar, është një aferë e përgjimit e radhës, mund të themi, në Maqedoni, por si duket më e madhja deri më tani, të cilën e publikon lideri i opozitës maqedonase, zoti Zaev. Ju jeni prononcuar në një konferencë për shtyp, por me disa fjalë në lidhje me këtë. Mund të na thoni sonte se si PDSH-ja në bazë të analizave të saja, çfarë qëndrimi ka në lidhje me aferën e përgjimit, të cilën e publikon Zaev? Edhe ju thatë shumë mirë, aferat e përgjimeve nuk janë të reja këtu në Maqedoni, ka pas disa herë dhe nuk kanë prodhu në një efekt të rëndësishëm politik. Po vitet e fundit të aferë janë bënë të interesantë dhe në skenën botënore, dhe Wikileaksin, Snowdenin, përgjimin e zonjës Merkel, kryeministi dhe presidenti të tanishëm të Turqisë, zotit Tayyip Erdogan. Po këte janë shtetet fuqishme të cilat i durojnë këto afera, i bartin dhe i qojnë drejt institucionet dhe më pastaj i zgjidhin. Nësa Maqedonia në asnjë dimenzion nuk funksionon normalisht. Kjo është vetëm një pasojë e sqarimit të situatës të pakuptim të brenda Maqedonisë. Mendoj unë se është edhe një marveshje në tokës pa qofte dhe institucionale maqedonase, që të nëziren aferat këtila dhe të harohen temat serioze, shumë të rëndësishme, për vetë Maqedoninë dhe për vetë Shqiptarët e Maqedonisë. Ne disa herë kemi dalë në opinion dhe kemi sqaru se janë dy prioritete të mëdhaja për Maqedoninë, është procesi integrus dhe realizimi të drejtave fundamentale dhe kolektive të Shqiptarëve. Fillimisht u prononcova me shumë kujdes në lidhje me këtë aferë, duke menduar se korreksia politike e kësaj afere do të jetë në nivel dhe në vend. Mirë po, derisa zhvilloheshin ditët, dukeshte se afera do të merë ngjyrime të fuqishme politike dhe partijake, dhe sigurisht se në këto ngjyrime dikush do të tentoj që të katapultohet në politikë në përmjet të kësaj afere. Qa ka në Maqedonasit me zveti nuk është teme interesimit tim dhe opinionit shqiptar, po është shumë rëndësishme kjo aferë të shqyqohet dhe të vëzhgohet apo të analizohet nga na e kanë vështrimit të shqiptarve. Fillimisht dukeshte se afera është i orientuar kundër qeverisë, që qeveria vëmërodhë dhe përmëne e dhe BDI, mirë po pas taj shumë shpet dolin skenit tentative re që të shqiptarët, partia opozitare që është në opozit, partia e fuqishme, partia demokratike shqiptare, me gjdo kusht të relativizohet me partin tjetër shqiptare cilë është në qeveri. Kjo shkaktoj disa shtetsime, sidomos të opinioni publik dhe të njerëzit që e mbështesin në PDSH-n, dhe dal nga dal filluan që dalin informacione se ka diçka dhe për PDSH-n, ka përgjime dhe për PDSH-n, ka kështu për PDSH-n, dhe ditët e fundit kretë kjo për rëmbullaksohet me një qëllim të vetë. Tentimi për kompromitim politik të PDSH-s, apo diskvalifikim politik, përshkak se është krisësisht diçka jo normale do të ishte që për PDSH-n e cila është opozitë e thellë 8 vjet të ketë afera korruptive dhe kriminale dhe të tjera që janë shumë të këqija për një parti politike. Ju jeni të sigurt se Zaevi nuk ka materiale për... Absolutisht. As për bashkëpunëtorët tuaj? Absolutisht, me vdekje jam i sigurt se s'ka materiale të tilla korruptive as për mua as për bashkëpunëtorët. Për mua vetë se nuk i bëj, dhe dyta se kam shumë përvojë të madhe. 22 vjetë punoj dhe ata 22 vjetë më përgjojnë. Edhe është nuk ka ngell një voglush i strumicës pak që e ka rezit te për djeli, që a i të vitë të zbuloj aferat tila të PDSH-ja edhe të unë. Ishte pytje e mirë kjo për bashkëpunëtorët e mi, pse jam aq i sigur. Po unë ashtu funksionoj. Nuk lejoj që bashkëpunëtorët e mi të futen në zjarë, gjithmonë vetë futen në zjarë, duke llogaritë përvojën edhe potencialin që kam,
Dhe ka pat të siguri edhe Gruevski në lidhje me ja me ministrin, me Stavrevskin, me Jan Kulovskën, sepse Ata janë punët pak më të komplikume, se ata kanë shumë pushtet, dhe kur ke shumë pushtet, gjërat dalin jashtë kontrole. Ne jemi opozitë dhe nuk kemi pushtet dhe kontroli këtu mund të quhet më tepër moral se sa institucional. Kryetarë tjerë punojnë me stilin që i shtin bashkëpunëtorët ngushtë llogave dhe nëse ndodh ndonjë problem atëherë thujini pati fajet ky. Dhe kjo tentative kompromitimi dhe diskvalifikimit politik të PDSH-s nuk është e re. Këtë tentative bën një zorë politike e LSDM-s që në përmjet vrimave që i kanë kokë që i quen guaj, në zjerin për gojave tyre lëllë gjerat fliqura për PDSH-n. Unë jam plotësisht i sigur se kjo nuk do të ketë sukses absolutisht. Këtë tentim ka fillu që në vitin 93, dhe normalisht, si që them shpesh, shtari trik Nova Budala, tentimi i tilë ka qenë tje dineve i për 93-shin se PDSH-n e ka formu Arkani, e me pastaj tentimet tjera se PDSH-n e ka formu shërbimi sekret të Macedon, e deri të formulimit që u thanë ditëve të fundit se PDSH-n e kontrolon Vëmëroja, apo PDSH-n e kontrolon Gruevski, apo Saša Mjalkovi. Nuk ka për këtë asë një fakt, asë një argument, dhe unë jam plotësisht i sigur se kjo nuk do të delë si çështje e drejtë. Mirë, ka kërkesa shumë të LSDM dhe të Zaevi që të nëzirë në sipërfaqe të gjitha përgjimet që kanë të bëjnë me aferat të ndryshme edhe të partive politike shqiptare. Ju thatë se jeni të sigur se për PDSH nuk ka materiale. Ju ka siguruar ndoshta në mënyrë indirekte Zaevi për këta, apo është çështje që ju jeni sigurt. Dhe desha të dalë aty se po që se ka për Bashkimin Demokratik për Integrim, të cilët janë 2-13 vjetë në pushtet. Mendoni që kjo do të ndryshoj pozitivisht në skenën politike edhe shqiptare? S'kam punë unë me Zaevin, as komunikoj për vitit 2013, as s'kam kërku që të marrë në një garansë. Kjo absolutisht nuk do të dele vërtet, përshkak se gjithë këtë zhurnë të madhe bënë zora politike e LSDM-s. Duke filluar nga një televizion i njohur, si është Alsati, duke vazhdu me pseudo-intelektual, më poshtë si Abdulmenaf Vegjeti, me Selbilali, Ismet Ramadani, Kimemeti, etë tjerë. Unë du vetëm të përkujtoj opinionit dhe gjithë këta persona që rënditen si zorë politike LSDM-s, janë ishë drejtues të lartë të qeverive të LSDM-s. Dhe këta janë bashkë pjesëmarës në hartimin e gjitha dosjeve të mija personale, dhe të familjes time që janë nën mjetë dhe qka faqë. Tërë të dosjet të cilët edhe ju keni kërkuar që të zbarnet? Unë i kam marrë zyrtarisht, nuk i kam marrë si Zaevi, për në djathë, për në të majtë, zyrtarisht dhe këto persona që unë i qujë zora politike dhe jashqitja e LSDM-s, në asë të moment nuk i kanë pa të arsyshme të flasin për këtë shkelje të drejta dhe lirive të njeriut. Përshkak se vetë janë bashkë pjesëmarës në këto situatë. Në anën tjetër, tentimi i tyre për të në nxjerë Zaevin, se është diçka një figurë rejë, cila do të prodhojnë ndryshim shumë transishë, jo vetën formal në Macedoni, është një hone, një jehone mes natës që fletë për një film të Frankensteinit tyre që ndodhë në kokë. Ne nuk duhet të harojmë se LSDM-ja Zaevit është LSDM-ja gjakpirësve të ladorishtës, të bitpazarit, të gostivarit. Shumë vrasjet shqiptarve, shumë burgosjet shqiptarve, shumë dosjet të cilët janë kriju. Dhe kjo zora politike duhet shkojë para përgjësis, më parë se sa të filloj të vajtoj se ta shkërkojnë për Zaevit, se ata e kanë person kredibil Zaevin që e tua të rëgojit vërtetë. Mirë, tani po krijohet edhe një bindje tek shqiptarët, që shumica për tyre thonë se nëse vazhdojnë që Zaevit të publikoj të gjitha materialet të cilët i ka edhe për partit politike shqiptare, se në zgjedhjet e ardhshme mund të votojnë për Zaevin. Po prapë them është kjo puna këtyre spionjve dhe udbashve, si këta që i përmenda, që bëjnë se kinë se Zaevi do të ndryshoj situatën. Adin si është me kjo është sigur Kosovarve më u thanë, vjen një vica Dačići i pasarë si Miloševićit, dhe juve u atregon rrugën e vërtet drejt lirisë. Është një shmenduri totale dhe duhet një pasukses i madhë. Ndër këta të zorës politike është edhe
ky Mersel Bilalet që është nënshkruajtur si një njeri intelektual që kërkon zbardhje. Po Mersel Bilalli është kryetari i Komisionit Anketues të Parlamentit për ngjarjet e Gosivarit dhe vendimet e atij komisioni janë se policia s'ka kalu kurfar tek kompetence dhe është sjellë me një stil shumë të përsosur në evropian. Ju e pat kur dolën përgjimet, e pat si folësha unë sërbisht në telefon. Ishte një konstruksion i fligjur. Ka pasur edhe një shkrim në lidhje me këtë? Absolutisht. Më pastaj mas dy ditëve u dëmantua, jo, po hetë se dëmantohë. Cili ishte personi me të cilin keni folur? Unë nuk kam folur sërbisht, ai ka folur me telefonin tim. Me diken tjetër janë shësni dhe në kushtë të rektet, ja zbuloj identitetin, se është mbrojtje privatsis. Më pastaj një patrioti madhë në thojza, apo një jashtëqitje lësë dhe mëski Mehmeti, thotë për mua se e kam strukturën mentale tillë që flasë sërbisht. Për mirë, jo lutem ai. Në gjithë opinioni e dinë se ai deri vitin 92-93 një germë shqip se ka ditë dhe një germë shqip se ka lexu. Më pastaj doli edhe një diçka shumë e tmerrshme, sipas meje që ishte deklarata e atij të Gostivarit se e paska përgju PDSH-ja. A ka ma turp. Në vitin 2000, po. Për Rufi Osmanin, të sa të homogenizohet me gjelatin e vetë, i cili e qëjë zhagate dhe Gostivarin, dhe bëni një të mërë të madhë në Gostivarin duke vra njërës duke burgos, dhe ajtë legitimojë këtë politik të lësë dhe mësë. Me plotë përgjësi u them se Rufi Osmanin e ka përgju familje vetë, i jone. A i ka folë në telefon në shqitorë poshtë, e ka pas telefonin dyshe dhe na familje vetë e ka përgju se të shka fletë dhe të shka bënë, e dina i shumirë. Kjo zorë politike sigurisht do të përfundoj me pas sukses shumë shpetë. Me gjitha te, unë jam son të këtu për të garantu opinionin se nuk ka asgjë kompromituese lidhe me PDSH-n. Besoj se bashkërisht do të arrim që më të tje të dokumentojmë mënyrë faktike se nuk ka lidhje bashkëpunimi mes VMRO-s dhe PDSH-s dhe nuk ka lidhje se dikush dikende mban kontrol VMRO-ja PDSH-n apo PDSH-ja VMRO. Do të them tek grupi intelektualve që përmendet ju dhe që përdoret një fjalë, mund të them, pak në shtafyese, ofenduese, që televizori koha distansohet nga ky fjalor. Është fjalor e im, po beso se nuk mund të gjej fjalë tjera me këta u dë bashkë spiuj, që sot mundohet të paraqiten si patriot. Vaj me detë, nëse ata arrin të bindin shqiptarët, se Zaevi do të zgjidhë problemin e shqiptarëve. Kanë shqiptarët intelektuar të mirë fillë si pas jush, përveç kësaj liste të cilët kanë kredibilitet për ndonë mendimin dhe fjallin e tyre? Pa dyshim. Mirë po, këta të cilët e kanë provu në politikë dhe kanë shku të gjithë në kokër shpinës, dhe këta të cilët janë përgjegjës të drejtë për drejtë, që kanë qenë poste drejtuse, ministrore, komisionet ndryshme, do të heshtin të mbyllin gojën dhe të shkojnë të shpia. Do dalë për sërit e kafera e përgjimeve, shqiptarët gjithashtu kanë kërkuar nga Zaevi që po që se ka materiale në lidhje me rastin Monstra, me rastin e vrasjes Harun Aliu të tjerë, të i nxjerrë, të i bëj publike. Si me doni ju për këto raste, mund të ketë materiale dhe po që se publikohen, mund të ndryshoj skena politike në Maqedoni? Vaj me detë, nëse mendojmë ne shqiptarët, se Zaevi do të bëjë diçka për të mirë në shqiptarë. Është iluzion që sharak, është iluzion që kryon kjo, se i pa të emrin, zorra politike, lësë dhe mës, asgjë pozitive për shqiptarë nuk do të nxjerrë Zaevi. I vetëmi interesimi ti është dhe vinë pushtet dhe të vazhdoj të veproj si para arsit e ti që kanë vepru me shqiptarët. Nëse ka materialet e tila dhe nuk i publikon, atërë do të jetë një hipoteke arshme e partive politike të cilët do t'i udheqin shqiptarët, sepse duke marë parasysh se veprimet e partive politike shqiptare dheri tani, dhe më thonë si duket kanë qenë me hipoteka, nuk kanë arritur që të realizojnë të drejtët e shqiptarëve, apo atat cilët e kanë premtuar. Duke filluar nga afera e dosjeve dhe shumë afera të tjera, të cilët nuk kishin atë që popullata pritë, apo që ju si parti politike që dorëzua të do dosje, nuk ishte një finalizim të atyre. Mendoni që do rritën e hipotekat e partive politike shqiptare? Unë sinqerisht më pengon shumë kur ne relativizohemi me BDI-në.
Atë janë 12 vjetë për shtetën e një vjetë i gjysë. Ma mirë do të më vike, do më thonë se jemi matë këqisa ata, po nuk mund të athuin këtë. Qështja e hipotekave të BDSH-s është qështja e vdekur. Ne kemi dhanë shumë demonstrime politike se nuk mund të vendos askush në hipotekë. Ju kujtohet vetëm ramja e qeverisë të vitit 2008 dhe më pastaj veprimi opozitar kam ngulës me vitet të tëra. Për të tjerët, sa janë hipotekat, duken rezultatet politikë. Për të tjerët, sa janë hipotekat, do të ishte shumë mirë që ata vetë flasit, që mos dalun si i tillë që flas, që nga fillimi do të jeni sigurt se këto çështje të përgjimeve të gjitha janë çështje diskutabile. Mendoni se vërtet Zaevi do të nxjerrë dokumentacionet që do ta kompromitojnë BDI-n? Asnjëherë. Për shkak se BDI-ja i duhet si një grupim politik i shqiptarëve që të ardhmen të funksionojë. Edhe kisha fjalë. Sigurisht, si partner. Të ardhmen dhe se BDI vazhdon të hyjë në koalicion me SDSM-n. Ashtu. Dhe duke ditë se si e shpjegoni këtë sulm kaq të madh të zorrës politike të lësë të mos drejt PDSH-s u haru BDI-ja. Tash drejt PDSH-s. Spjegimi është politik. Sulmi i madh i zorrës politike të LSDM-s ndaj PDSH-s është bëhet vetëm për të vetmin qëllim të likvidohet çështja kombëtare në Maqedoni. Të likvidohet opcioni kombëtar shqiptar, po thuhet ka problem me drejtat e njerëzit, dikush përgjon, dikush është më i mirë, dikush është më i keq. Atëherë cili do ishte do kishte ndoshta ndonjë mundësi që poqë se afera e përgjimit dhe bombat e Zaevit dalin të sakta, që PDSH në të ardhmen të bashkëpunojë me këtë parti politike, nëse del si një parti e cila nuk do ketë, domethënë afera korruptive të gjitha. Po jo nuk ka, po ku do përfundojnë ato bombat e Zaevit, ku do të shpallen sakta? Ai gjyqin se pranon. Këto bombat i ka edhe ai tjetri. Edhe shta që s'dalin për BDI-n i kaj tjetëri dhe do dalin. Dhe do përfundoj një aferë tërsisht e pas qarur, një telenovele pas sukseshme e rrirëmjes në dashori të zorës politike me LSDB-n, dhe këtë kjo do tjetë të qka jo serios. Zdo të ketë nuk pres as një efekt për kësaj. Efektet që janë mundu të jarrinë të spiuj këta udbash PDSH-n janë paritshme, përmendet të fjalëve se neve na kontrollojnë PMR-ja, unë bile bashkë për atë kam ardhur më shumë për e shoh se po heziton se Sasha Mjallkovi na kontrollon se kështu jam i gatshëm të gjitha këtu përgjigje. Pikërisht ky aversion i madh ndaj SDSM-s shikuesit i orienton tek ajo se pregat gjithë kjo dashuri ndaj VMR-së të PMN-s. Nuk kemi ne dashurinë ndaj VMR-së të PMN-s. E tash po hymë ti spikojmë qëshën me vëmërodë dhe pëmënerë. E pataj alësati, si nuk e dhatë fjalin e Mjallkovit, kër i thotë latasi, ti mëshësh i sotatë që da pravish vlada. A i thotë gjithë, ne, onë në stabilë në kontrolira. Ne normalë. Kër i thotë po, këtë drejtë Alia Medi janë më stabilë, se jep këtë alësati, se jep këtë zhurnali, për shkak se janë zora politike e LSDM-s. Më pastaj, çështje të tjera jam i gatshëm një nga një të sqaroj. Ne nuk kemi dashuri as ndaj VMR-s, as ndaj LSDM-s. Kemi programin dhe përcaktimin ton, kam gulljen ton për të realizuar atë program. Ju e dini se në vitin që nga viti 2008 deri vitin 2013, 5 vjet e gjysë nuk ka pas asnjë kontakt me VMR-n. Asnjë relacion. Si mendoni valla, ata të kishin pas ndonjë element kompromitues, korruptus, apo kriminal për ne, nuk në të godiq. Në vitin 2012 e provum, duke me ndu, duke në sugjeru shumë njerës, se bashku me Zotin Gjaferi, kryetarin e partis, që të bëjmë një marveshje me në SDM-n. Dhe ne arritëm me bëjmë atë marveshje që në zgjedhjet lokale të përkrahemi reciprokisht. Po që du të rishtë një muj para se të njës fushata e zgjedhjet lokale 2013, në SDM-ja nuk shprehi gatishmëri që të votoj për kandidatët shqiptar në Struk dhe Kërçov. Dhe ne e prishëm këtë marrëveshje. Dhe më pastaj si u zhvilluan zgjedhjet lokale. Të gjithë zorët politike të LSDM-s u përkrahen me njëri tjetrin. LSDM-ja përkrahi VMR-n Struk, LSDM-ja përkrahi VMR-n Kërçov, LSDM-ja përkrahi Rufi Osmanin Gostivar,
LSDM-ja për krahit të utarifin, të tof, VMR-ja për krahit të utarifin, dhe vetëm ne ishim jashtë kësaj loje të dashurive, të zorve të ndryshme politike. Dhe sigurisht, në këtë hujum, në këtë sulm politik që në bëni LSDM-ja dhe VMR-ja, çka pritshin ata? Që ne t'jemi dashamirës ndaj atyre. Ata e instruun Rufi Osmanin që të nxjerr kandidat për kryetar komunë në çdo komunë. Ndaj çdo komunë mori nga 300, 500, 700 vota dhe pamundsoi PDSH në vend që të fitojë 10 komuna për 16-ve, PDSH-ja i fitoi vetëm 2 komunë. Dhe ne kur erdhëm në komision shtetëror kur duhej të prishën zgjedhjet Strumic, Zaevi ka bërë 35 telefonata prej orës 12 natës deri në 2. 70 mesazhe të lutem, të përkulem, po ja nuk mundet ashtu. Një pjesë të tyre i publikuat. Absolutisht, absolutisht. Atëherë prej nga... Dhe prej këti momenti, nisin rrivendosja relacioneve me VMRO DPMN. Me Mjalkovin apo me VMRO? Me VMRO DPMN. Taki, edhe pse jo edhe me Mjalkovin? Jo, pse takimin e parë publike keni pas në Sushiko? Jo, takimi i parë ka qenë me delegacion. Drejtuesi i delegacionit ka qenë kryeministri Gruevski, me te kanë qenë Sasha Mjalkovi dhe Martin Protugeri. Këndë kemi qenë unë, në kryetari partijës si u zgjodhë pas zgjedhjeve lokale Arnatë, edhe kryetari grupit parlamentar. Dhe këtu mundohen që ta paraqesi Sasha Mjalkovin që është drejtori shërbimit sekret. E ditur publike është se Sasha Mjalkovi është personi dytë, bile shpesher edhe i pari, që duhet biseduar me te. Nuk bisedohet me Vlatko Gjirsheve dhe me Silvana Bonevën. Me kende bani negociatën për koalicion BDA 2008-ën, kush ishtë drejtu se delegacionit dhe vëmërosh? Në televizion ka qenë? Jo. 2011-ën po ashtu, 2014-ën po ashtu. Dhe fundi-fundit, kush është ki, Sasha Mjalkovi, është dhe në kull shedrë e madhe që e bëjnë këtë BDIS. Në dhe gjo është ai shumë deri vitin 2008. Dhe nuk është të vërtet se takimin e parare e kam banë të Sushiko, po e kam banë në Plashtat, në Shkup, në Trend, kam pas jakne në qafë, pa trupëroje, kisha një 14 shokë me veti, dhe jam ullë në terasë të kafiqit qendror, nuk ka pse të mshehe. Vjen konstrukcione të udbës, që i kanë bëa pejat herë me Arkanin, se lideri i një partije shqiptare duhet mshehet. Normalisht, dhe në kam edhe një pyte hipotetike, po duhen me diken të takohen mshehet, atë jam unë takohen, po ku tjetë? Në Stambola, në Tirana, në Sofia, dikun tjetë. Dhe këtu s'ka asgjë sekrete. Ky komunikim ka vazhduar në mënyrë shumë permanente dhe parimore. Po tash kjo, të shpionat e UDBS e bëjnë se ka qenë gjithçka fshet. O e dini ka pas ma pas, më pak 5 komunikata publike se ne bisedojmë seriosisht me VMR-on për të kriju qeveritë përbashkët pas vitit 2014. Dhe është informuar opinioni për gjitha këto bisedime. Nuk ka asgjë negative në këtë, vetëm një transparencë në punën tonë që kemi pasë permanent. Sa herë dikush me dikend ka folë në telefon, është që është krejtësisht tjetër. Dhe fundi-fundit është... Po shpifin fort, janë matë paftyr, janë pas, si ajo... Pas takimeve të ure që i kishit me Mjalkovin në Sushiko, pasuan edhe pas të edhe zgjedhjet parlamentare, dhe ju gjatë gjithë fushatës patë në deklaruar sigurisht, se sigurisht, dhe se... një pjesë e kësaj qeverie, si edhe, të keni edhe një deputet, edhe me një edhe, për jo, nuk ndodhi. Ajo ka qenë simbolika, por ne gati e kishin marveshën. Po unë jam i pafuqishëm, kur projektohet në rezultat kriminal 153.000 me 70.000, dhe normalisht nuk janë gjendje që të pranoj një ofertë jo korekte për të fut në qeveri. Dhe kur që nuk ka që ka ndodhë në në tavolinë. Kontaktet tila janë krejtësisht normale. Dhe insistimi këtyre që të bëhet diçka se ka qenë sekrete, përfundon me transparencë të hapur. Nëse ju, apo dikush tjetër, gjenë një vendim që e kemi votu ne për VMRO, një nën ligjor, një liq, një nën të buxhetit, një nën të kushtetutës për këto 8 vjetë, unë mos merrem këtë punë. Asë një me vajtë. Gjitha këto janë jashtëqitja e zorës politike të LSDM-s që shpifin ditë e natë si ato lavirët që se kanë as pak për të keqë për të përdorë lloj-lloj shpifjesh. Fakti politik është ky.
shqiptarët nuk kanë pësu asnjë vendim politik, asnjë përkrahje nuk është dhënë në Vëmërorës për asnjë nen gjatë kohës së këtyre relacioneve që kemi pasur. Atë si mund të ignoroni bombat e Zajevit pikërisht në pjesën ku flitet për vjedhje të votave dhe manipulim të votave gjatë zgjedhjeve, kur ju pas gjitha zgjedhjeve keni dalë dhe keni thënë se ju janë vjedh votat në përvend votime. Jo, nuk mund të ignoroj, po unë po flas për atë se Zajevi është selektiv. Pjesë i nxjerr. E tash kur dolën për zgjedhjet u bë shumë interesante afera se kanë vjedh Vëmëroja, po ju thot mi se kanë bërë edhe BDI-ja. Këta të Vëmëros. Mirë po kjo si bën përshtypje zorrës politike. Kjo si bën përshtypje Alsadit. Është diçka të shmenduri totale që të orientohet sulmi drejt një partie opozitare që është 8 vjet në opozitë. Dhe sigurisht unë nuk mund të bëhem prej e kësaj zorre dhe Zajevit. A nëse do të flasim për korrektësi, atëherë gjërat duhet të shkojnë kështu. Zajevi në emër të partisë vet duhet të më kërkoj falje personale mua, PDSH-s, për gjithë këtë ndjekje, për gjithë këtë survejim, për gjithë këtë trusni që i kanë bërë PDSH-s 10 vjet me radhë. To solidarizohet me këto, edhe unë atëherë do të solidarizohet me te, do të temë se tamam je i përgjumë. Pas kësaj, nuk mund këto dokumente të bëhen pjesë e komentimit zorrës politike dhe të gropave që kanë goj, që kanë në kokë dhe i qujnë goj. Kjo duhet bëhet pjesë institucionale e një komisioni anketus parlamentar, ku do të ketë njerëz të besueshëm deputet që do t'i sqarojnë. Dhe deputetët e kanë kredibilitetin edhe institucional që të shkojnë në çdo institucion t'i nxjerrin gjërat që kanë ndodhur. Dhe kretë këto që kanë bërë kësi gjëra që kanë për adresisë. Po si ajo aqë i mirë, u theci zorës politike, e ndëgjutat Mersel Bilalin, si tha, spion i klasit parë, kriminel i Gostivarit, tha, po që mora në atë Verusheskin, dy revole, Verusheski, shefi i shërbimit, sekret që ka desht, shoj në vrasje, në burgosje, liderin e opozitës. Unë kam mirë kuptim dhe disa gjëra nuk i them publikisht. Ka shumë njerëz të popullatës që thonë, e i flitin gjëra të mëshme këtu në telefon shahet, po më lejonin i dy gjëra të mëshme të i flasë për kësaj dosjes. Tre, do t'i them. Banë mbledhe dhe Bekaje, edhe i thirë kryetarët e degve të PPD-së atëhershme 93. Për nesër, të gjithë në teren do të thoni se me ndo thasë që shok i ngusht i Arkanit dhe aje financon. Ndosë që këta nuk mund t'im të në dokumente originale. Pjese e dytë, bëjmë ledhje u prava, si të ujnë ata drejtërije e katërt, lidhen, dhe të ujnë, sonte, në ora 19, bashkëpunëtori jonë, Filan Fisteki, dhe të aqoj lajmin vëlezëve të mendu thasit se ati i prigatit atentat shumë shpejt me një shleper të madhë me zalë. Mu këto së më bëjmë përshtypje që a ditë që kanë fillu e kam ditë se do balavachohem me kësi gjera. Dhe normalisti të tilë që jemi kemi qenë tri, në 12 natës në bramje i shkum të shpia kryetarit atë hershën për PPD-s. Se përmen në emrin, se nuk është më mes nesh. Dhe unë thash, këto gjera nuk e në shaka. Unë ditë i kontrolloj emocionet që janë politikë, po këta burat që janë mas me e si kontrolloj. Ndalin i këto gjera. Dhe beso prej atëherë, deri sot nuk ka kur farë kërcënimi. Dhe ky gjinahi i këti spionit klasik Mersel Bilalit, unë e di ata ku e kanë vendin, bro. E kanë demokracia. A dhe zora e qelbosur, qenë qëlehin. Gjallin tim, 14 vjeçare kanë përgju dhe kanë djekë se e shkollon Shqipëri. Dhe këtyre su bënë kjo përshtypje asë pak. Këtyre u bënë përshtypje shpifja, se do nëzirim shumë shpejt për PDSH-n, do nëzirim për PDSH-n e dina dhe që ja. Nuk u distancuar edhe njerë nga fjale që i përdore për të personalitetet cilët nuk janë sot në studijën e televizionit kohë. Si janë personalitetet? Do të japë një paus të shkurtër një shkëputje publicitare dhe këthejemi përseri shkës të njërë.
E zgjova. Elit Sofa, per tutta la vita. Ka gjëra të cilat na mbledhin gjithmonë në një vend. Në një vend që ka diçka për çdo shije. Diçka që na plotson kur e ndajmë. Diçka që na afron. Vetëm për 599 denar me pakun Smart. Gjithmonë së bashku, gjithmonë afër. Çmime të krisura në Vero. Kofsh në qese Perutnina plus 20% falas, vetëm 169 denar. Çokoladë Goreng Karrush Lajfi, 80 denar. Preparat Ajax Multi Action plus falas preparat Ajax për kuzhinë, vetëm 165 denar. Detergjent Persil Compact plus 1 litër per vol falas, vetëm 899 denar. Teos për katës Adidas ose Stick, vetëm 115 denar. Prej 4 deri më 10 mars në Vero të top. Vero, super aksion për tërë qytetin. Servisi për shtroje Meni bën larjen e qilimave, tepikëve, tepisoneve, rruginave dhe shtrojeve tuaja me makina teknologji moderne kompjuterike për pastrim thelpsor. Rikthehemi përsëri në studio shikues të nderuar, jemi duke bashkëbiseduar me kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare, zotin Mendu Thaçi. Zotin Thaçi, në opinion, fiton një përshtypje se Partia Demokratike Shqiptare është shumë konstruktive si parti opozitare, që thate dhe ju disa vite me radhë. Përse kjo parti sillet kështu? Përse PDSH-ja sillet në mënyrë konstruktive? Si ndaj qeverisjes vëmëros, ashtu edhe në kohën e fundit edhe ndaj qeverisjes Bashkimit Demokratik për Integrim? Jo, këtu në dytë dhe jo, se përde i në urehat deputet në parlament. Po e shohë se je i kujdesshëm edhe nuk do në të athush drejt për drejt pyetjen lirisht. Shihemi si shumë konstruktiv në raport me mos kritikave që si bëjmë vëmëros, ndërsa përde i s'po. Është krejtësisht e logjikshme. Nuk është vëmëroja e cila vjen i merë votat të shqiptarët, por është BDI e cila i merë votat të shqiptarët dhe më pastaj e legjitimon një projekt të jetë anti-shqiptarë të vëmëros. Dhe të ishte tërsisht jo normale nëse ne e këcejmë BDI në shkojmë merë me vëmëro. Figurativisht, shigjetat tonat sulmit ndaj qeveris të shkojnë drejt Gruevskit dhe vëmëros, fatkesisht ndalen të BDI. Është arsye e parë, sqarimi i parë, ndërsa sqarimi i dytë me vaj përshë se shumë gjëra kanë ndryshuar këta 2-3 vite. Duhet jemi flasë në botë, duhet jemi jashtë zakonisht të kujdesh. Partneriteti jonë me bashkësinë ndërkombëtare nuk nënkupton vetëm kur kemi nevojë ne ata të nëndihmojnë, por nënkupton që edhe ata kur kenë nevojë për ndihmën tonë, dhe pse jemi shumë të vogël, ne të dëshmojmë një partneritet plot. Kryesisht e kam fjallën për lindjen e mesme, telashet dhe konfliktet me ISIS-i dhe Ukrajinën. Në momentet këtila do t'jemi shumë të kujdesh. Populli thot, kur kriset me topa, mos kris me revoles, nuk ndëgjën as kush. Jam i vetëdijshëm se dikush mund mos t'i pranoj këto argument. Po kam edhe një sugjerim. Nëse dikush mendon se çështja e shqiptarëve të Maqedonisë mund zgjidhet me Zaevin pa ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Unionit Evropian, këto vetëm janë budallëç. Me si keni vlerësuar ju prononcimet e zyrtarëve të Unionit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në lidhje me aferën e përgjimit? Kemi dëgjuar se ato kanë thënë se gjithë kjo duhet të zgjidhet në institucione. Cili është mendimi juaj për këtë? Nuk kanë ndryshe si të thujnë.
U ju besojnë ata institucioneve të Maqedonisë? Su besojnë edhe ata, për s'kanë ndryshe situinë, se nëse tujnë ndryshe, atëherë është alarmi se këtu gjithçka duhet prishë. Edhe toleranca që bëhet për Maqedoninë është çështja e stabilitetit, rrugës së stabilitetit me çdo kusht. Po është shoh që kohët e fundit edhe nuk u bën shumë përshtypje. Për shkak se ata logjikojnë drejt, Gjelati, Djeshëm, Verushevski, Crvenkovski, Zaevi dhe Zora e tyre, nuk mund të bëhen brenda natës viktimë. Ata kërkojnë një qasje parimore. Një qasje parimore realisht mund tjetë ajo që tashun. Komisioni hetus parlamentar, i cili fiton të drejtën e depërtimit në këto institucione, të cilat bëjnë veprat këtila jo ligjore dhe shkelin drejtat e njerit, dhe pastaj këto të bartën prokurori dhe një gjykat, dhe të gjitha ata të cilët kanë shkel ligjin në këto drejtime, përfundojnë atje ku duhet. Shqetësimi kryesor i tyre është bllokimi i procesit integrus, dhe normalisht ai formulimi se marrëveshja e orit ende nuk është implementuar. Dhe ky duhet të jetë edhe shqetësimi jon kryesor i shqiptarëve. Jo të merremi me zorën politike të Zaevit. Ne kemi problem me ajrin e helmuar. Ne kemi problem me mungesën e ujit. Kemi problem me mungesën e idarës, kemi problem me shkatrimin e arsimit. E zorra politike e Zaevit na thot që të merremi me çështjet të cilat na i preferon Zaevi. Duhet të rikthehet situata aty ku është. Maqedoni nuk ka problem mes Maqedonas. Është problem virtual. Maqedoni ka një problem fundamental. Një populli prej 1 milion njerëzish u shkelen të drejtat kolektive dhe individuale. Kjo është tema që unë mendoj se ne duhet të rikthejmë gjithë së bashku. Mirë, atëherë pse ka pasur shumë iniciativa edhe dëshira e shikuar e të gjithë shqiptarëve të Maqedonisë që një herë për gjithmonë partitë shqiptare të bëhen një. Sigurisht edhe zyrtarët nga Kosova dhe Shqipëria kanë sugjeruar disa herë që të keni bashkëpunim të mirë me partinë pushtet në BDI. Ju pa të deklaruar para disa ditëve se Ali Ahmeti nuk se dëshiron të ndaj përgjegjësinë, mirë, por nuk dëshiron të ndaj pushtetin. Mbur. Nuk është mirë që të bashkohen partitë shqiptare, duhet të kenë shqiptarët apo të bashkëpunojnë, dakor, të bashkëpunojnë. Automatikisht formulimi se partitë shqiptare duhet të bashkëpunojnë ka një nën tekst. Unë mirë kuptoj këto këshilla, këto dëshira dhe të juaj edhe të shqiptarëve dhe zyrtarëve të lartë Shqipërisë, zotit Lirmeta, Edi Rama, a Shqiptashit, zanës kreministët dhe të tjereve. Në teksti i kësaj dëshirë është se BDI-ja nuk ka sukses, se BDI-ja ka 20 deputet. Kur vim në zbashku të konstatojmë se BDI-ja nuk ka sukses, atëherë duhet të ulemi dhe të arrinisim bashkëpunimin nga pozicionet e barabartë. Unë vazhdoj të kem një telashe që nuk arri ta kuptoj seriozisht qëndrimin e zotit Ahmeti, ai është i gatshëm, si shtatë dhe u t'i ndajmë për gjithësit, po pushtetin të mbaj për vetë. Kjo nuk shonë. Ne, kjo është deklarata e juaj. Sigurisht. Ne kemi pasur takime me zotin Ahmeti para zgjedhjeve 4-5 takime, se përthojnë të takuveç me Gryeskin edhe me Jallkovin. Takohen politikanë, pa marë parasysh farë pozicione që janë, po t'jene dhe pozicione tërsisht armitsorë, takohet ashimi me Dačićin, në kohën e vjetër Miloševićin me Tuđmanin. Dhe propozimi im fund ka qenë ky, të nisim, të rinisim, të bisedojmë për këto dy parametra, ndarja e përgjegjësive dhe ndarja e pushtetit. Për shkak se po bëhet ndarja e përgjegjësive, ajo nuk funksionon në praks, nuk është praktike dhe nuk është pragmatik. Deri në momentin kur të zgjidhim telashet tona madhore, gjërat madhore. Më pastaj, ajo kontratë ndërpritet dhe të shqiptarët e Maqedonisë shpallet një demokraci mes partive politike si çdo vend normal në botë. Mendoni që kjo mund të jetë e suksesshme po që se bëhet në një koalicion parazgjedhor apo nuk të matën forcat në zgjedhje dhe pastaj të vendosen për koalicionin shqiptare? Kur matën forcat në zgjedhje krijon konflikt, krijon mosmarrveshje dhe pastaj bashkëpunimi është gati se i pamundshëm. Ne tash edhe mund të quish një farë lloj bashkëpunimi, se ne nuk e kontestojmë mandatin e BDI-s, edhe pse i kanë marrë votat me dhunë, me vjedhje, me dëllavere. Nuk u kërkojmë zgjedhje të parakoshme, u themi e keni mandatin, shfrytëzoni si duhet,
dhe në momentet saktume, nëse keni nevojë për votat tona, urdhnoni. Po ata s'kanë nevojë për votat tona. Kanë 20 deputet, plus edhe kanë mekanizmin e badinterit në duart e tyre. Po të kishte ndonjë iniciativë për një bashkëpunim shqiptar në kohën në zgjedhjet e ardhshme, që të gjitha subjektet politike shqiptare të dalin si një subjekt në zgjedhje. Do të kishte bashkëpunuar me partitë e reja politike, me lëvizjet e reja që tani po dalin? Po janë lëvizjet e tradhtarëve. Për cila me dalin? Krejt. Si gjatë selës? Edhe këta tjerët. Këta tjerët që paraqiten se lëvizja Besa, ajo është lëvizja tradhtisë. Pjesa më e madhe e tyre kanë qenë fillimisht LSDM, më pastaj BDI, më pastaj me Emer Selmanin, pak më vonë me Katarin, me Omanin, me Stambolin, me... Nuk paraqesin të një fenomen. Që më smej marë se i trajtojmë qatë seriosisht këto lëvizjet e tradhtarëve, më lejoni shumë shkurt një digresion për të relaksu bisedën. Në qenë para disa viteve me një plak në Gostivar në bisede Sipër dhe më të rëgojnë një ngjarje shumë interesantë. Në fshatin e tyre, pas kanë marrë një nuse, të gjithë fshatit dhe këse qenë ka shumë e bugur, dhe ata familjarët nuk pas kanë leju që t'ja hekin dullaken dhe t'a shohen gratë tjera atë nusën. Mirë po një plak shumë e shdërvjellët, arrinë për birohet dhe ja hek dullaken nusës dhe shqyqen të thotë, kjo së qenë ka nusja, qenë ka qashifica. Edhe këto lëvizjet e reja nuk janë nuse, këto janë gratë lanme. Këta nuk mund të, me aqë letësi të mendojnë të manipulojnë opinionin. Seriozisht, pa ndonjë qëllim personal apo partiak, mendoj se përgjithmonë shqiptarët në Maqedoni duhet të kenë dy parti të forta. Po marr parasysh. Kjo qëllimi njëjtë edhe Alia Mehdi. Po ja, në diçka që po pajtoheshim. Që s'është diçka e keqe, nuk është një lajm i keq. Se njëna duhet të jetë opozitë e fuqishme, njëna opozitë e fuqishme. Të gjitha të tjerat bëjnë pjesë në ato zorat politike që mund të jetë herë këtyre, herë atyre Maqedon. Krijohet një konfuzion shumë i madh. U tani disa pyetje të cilat na kanë arritur nga shikuesit që mos i ngelim me borx, një shikues pyet pse u takuat me shefin e shërbimit sekret Sasha Mjalkov para zgjedhjeve. Po e shtat që shpjegova para praktikisht se bisedat tona kanë filluar gjatë zgjedhjeve lokale në momentin kur LSDM-ja na nguli thikën. Dhe kemi biseduar pa ndërprerje për çështje politike. Edhe thash edhe paraprakisht. Gruevski është i parin, ndërsa Mjalkovi është aty dikund, dhe bisedat që zhvillohen politike, a i zhvillon dhe i bartë më pasaj në negociata drejt për drejta mes partive. Nuk bisedon me ndoshtaqja për Ernat Fezullau, apo Imeri, apo dikush tjetër me Mjalkovi si drejtori shërbimit sekret, po si eksponent, shumë i lartë, i vëmëro dhe pëmënes, edhe të bisedon për çështje politike dhe partijake. Pse e mbroni vëmëro dhe pëmënen, kur tashmë të shihet qartë se të gjithë po ja kthejnë shpinën? Në mbroni vëmëro, ja është njësoj si LSDM-ja. Shkolla e vëmëros që vepron sot me shqiptarët është shkolla e LSDM-së. Është vaj me det nëse mendon dikush se njëna është me mirë, njëna me keqë. Për të qeni sinqertë, problemi është tek ne. Projektimin e Maqedonit mirë duhet ta harojmë. Ne duhet të projektojmë interesin tonë real që i kemi, përsaktimin tonë, platformën tonë dhe atyre të qasemi në atë qëndrim unik të fuqishëm. Vitin 2004 është deshqe të implementohet marveshë e orët. Kush ka qenë pushtet 2004? LSDM-ja me BDI. Nuk u realizua jo në vitin 2004. Mund dikush të mendoj, po jam i gatshëm që të polemizoj edhe intelektualisht, po jo me zorat politike. Mund dikush të mendoj se nëse vjen LSDM-ja situata për shqiptarët do të jetë më e blerët, më e butë. Nuk është ashtu. Ata janë komunist, ishë komunist, ta presin mishin me zhilet shumë të hollë dhe mes zhiletit vendosin pak pamuk, ti se ndjen as dhimbjen, as se she gjakderdjen. Këta të tjerët janë më rural, ta thujnë drejt për drejt, vëmërëja drejt për drejt ti thot qëlimet, dhe ti ke dy rrugë, të luftosh të kasafytush me to, se luftoj për dësheja 2006-2008, apo të dërzohesh tërsisht, si që dërzohë, vëmërëja, të të vitet e arshme. Me një farë mënyre,
për të qenë pak më korrekt me opinionin, si pas meje, VMR-ja është varianta rurale e LSDM-s, dërsa LSDM-ja është varianta urbane, ku dalojnë ato? Nuk du t'ju sjellim pozitë keqe, normalisht unë jam këtu për të mpyt ju, mu, jo unë juve. Urdo ma gjenë një argument ku dalohen këta. Argument politik, jo argument të mirë sjelljeve momentale. Argument politik nuk ka asnjë. Kemi dy pyetje që përputhen njëra me tjetrën. Njëri thotë si e komenton kryetari që gjitha të sulme ndaj tij i bën dhe asnjëherë nuk i është dhënë mandati për të qeverisur. Dhe një tjetër thotë si e komenton dashurinë që përshpallin shqiptarët ditët e fundit ndaj Zoran Zaevit. Pse nuk marrin guxim para se me simpatizojnë një Maqedon më të mirë, t'i japin një herë mandat PTSH-s, pasi jam shumë i sigurt se Zoran Zaev nuk ka dashuri ndaj shqiptarëve, por vetëm mundohet marr pushtetin. Pjesa e parë, normalisht do të sulmohemi edhe unë edhe ai që do të vi pas meje, se këta me vaj therrë në sy e kanë kur va përmend shqiptar, kërkesat kolektive. Dhe kjo i biriton dhe i qon të sulmojnë me metoda të lloj-llojshme, me instrumente të palijueshme, me shpifje. Ndërsa sa i përket pjesës dytë, i them atij zotnis, mos u mërzit se asnjë shqiptar s'ka kriju simpati për Zaevin, përveç zorës politike dhe allsatit, që është i kriminalizuar deri në palës, që mund përfundojë 1000 herë më keq se Anishi, po pse s'përfundon? Për shkak se i shërben VMR-s. Sa më shumë allsati e shan VMR-n se është antishqiptare, aq më shumë i arrit poenat të Maqedonas. Dhe nuk ka kurfarë simpatie për Zaevin. Disa herë kemi dalë në zgjedhje, disa herë jemi pa dhe dihet se këtu forcat kryesore politike të cilat janë shqiptarë. Një shikues thotë se ju that deklaruat se sigurisht Zaevi nuk ka materiale korruptive nga ju dhe nga bashkëpunëtorët tuaj, thotë nëse eventualisht dalin bomba të tilla, do të jepni dorëheqje nga posti që e keni dhe do të lëshoni PTSH-n rrymave të re. Njëherë thashtë se s'ka me garancat plota, me vdekje, absolutisht. Po, liksinat të tila bashkë me Zaevin projektimet e ndryshme që mund t'i bëjnë, montajat e ndryshme që mund t'i bëjnë, mund bëjnë ka që përshtypje i gjithle, nuk kam kurfar përshtypje. Një pyetje që i dhatë përgjigje, si duket pse, do më thënë, bas 7 bombave tani, do më thënë, keni filluar të komentoni, duke kam fol, të komentuar më herë. Kam fol, po kjo zora politike e këtyre janë më të fuqishëm, në pranoj, kanë më shumë mediume në dorë. Kam fol, po ju përkujtoj me një intervist gjatë në televizionin 21 të Kosovës. Kam fol me një herë mas 4-5 ditëve, po ju përkujtoj një konferencë live 50 gazetarë dhe janë përgjigjë të gjitha pyetjeve, po flasë edhe sonte, po pas sonte mos më bën përshtypje se çka bën ai zotnia. Arben Ademi nga Bogovina thotë, a ju besoni ju përgjimeve që publikon zoti Zaev, dhe nëse i besoni, atëherë ka ndonjë arsye që vazhdoni të bojkotoni? Mos të komentoni, e ka fjallën. Mos të komentoni, e thash se e komentoj. Po. Po pa asë njëherë su besoj, po dhe shqiptarëve po them që vaj me dhe nëse bim në situatë mi besu Zaevit, e thashe dhe njëherë për përsëris, është sigur mi besu pasarësit Miloševićit, Dačićit, me ardhë në Kosovë dhe me thonë kjo është rruga e vërtet, rruga e lirisë. Dhe në konstrukcionet të tija personale dhe një fakt është shumë i fuqishëm. Në vend që partia shqiptare që është në pushtet 8 vjetë, të merë sulme të drejtë për drejta, unë besoj se ju pajtoni se këto sulme janë zhvendosë të opozita shqiptare, që është opozita e vërtet etnik. Një shikues tjetër thotë, zoti kryetar, përse tani heshtni, kur më tepër duhet të reagoni dhe përse nuk bëni një iniciator për të bërë gjithë shqiptarët bashkë? Po, unë atë që kam, jo që posile me racionalitet, po, edhe mosha më detyron që të cilë me racionalitet. Shqiptarët do t'jenë dvedish atë ditë kur lejuën që rezultatit jetë 153.000 me 70.000, do t'jenë dvedishëm se lanë një opozit të dobet. Ne sa i kemi kapacitetet të reagojmë, sa i kemi mundësi të reagojmë, për gjitha qeshtet që janë parlament, gjitha shkeljet e drejtave të shqiptarëve që bëhen,
më ka ngell ma veç luft me bo. Po në luft nuk bëj se nuk jam i papërgjithshëm. Momentet të udhkryqit të madhë të kombit tim, jo vetëm neve, dhe Shqipërisë dhe Kosovës, t'i futem një avanture e cila nuk mund quhet ndryshe veç se tradhti. Du të them, sigurisht njerëzve të cilët me dëshirë të madhe duan që PDSH-ja të ecë për para, të forcohet, të them se kjo betejë jashtëzakonisht e rëndë, luftë shumë e rëndë. Dhe mos i ndëgjoni ata që ditën votojnë për BDI-n e shiten për 500 denar dhe natën kërkojnë llogari të PDSH-ja. Ky 153 mijë është sikur të shkosh të luajsh në, si kanë emrin ato, në bastore, të vesh për Ali Ahmetin dhe të vish të kërkosh parat për prej Mendothaçit. Situata e zgjedhjeve të kaluara ishte fatale. Në atë situatë, që kjo zorë politike sot, që po sulmon dhe shpif, më në të pas trupull ndaj PDSH-s, atëherë luftë bënte që PDSH-ja mos të arrijë një rezultat solid. Megjithatë, krejt këto që po ndodhin, po të regojnë se situata do të rikthehet. Dhe ne jemi këtu, pavarësisht për pakënaqësisë që është shkaktu zgjedhjet e kaluara që nuk kalu mirë, është populli jonë, dhe jemi këtu, ani pse s'kemi fitu, t'i themi që çdo herë që do t'jenë ngushtë, ne jemi shpatulla ku duhet mbështetë. Në kontekst të një pyetje një shikuesi, ju dolet në zgjedhje presidenciale dhe votuat Ivanovin. Mos ishte kjo një pengesë që PDSH-ja përkrahi presidentin Evo Morata po mënesë? S'është kështu, nuk është e vërtetë se kemi përkrahë. Ata shpifin pa ndërprerje. Ne dolëm zgjedhje me një plan. Kishim kandidat presidencial, kishim zgjedhjet lokale. Më falni, parlamentare. Dhe ne projektonim një vot fuqishme shqiptare për kandidatin tonë për president, futëm e rondin e dytë, dhe zgjedhjet parlamentare të jetë çështja e negociatës fuqishme me VMR-n për edhe për çështjen e presidentit. Kjo nuk ndodhi. Dhe në rondin e dytë ne nuk mund të delnim me apel të bojkotimit, atë ishte tërsisht jo parimore. Dhe fundi fundit, këto shpifje janë aq të mëdha që vërtet kanë vështirësi për t'i fshi. Po kam një pyetje logjike. Sa vota kishte PDSH-ja në zgjedhjet parlamentare? 70.000. Apo 70.000. Ivanovi sa ka marrë për shqiptarë? 60.000. 7.000. Nuk është kjo, s'është e vërtetë. Është një ndër shpifjet e radhës që i bëjnë këta. Kemi edhe një dy pyetje, do t'i përgjigjemi shkurt. Thotë, a duhet shqiptarët tani të frigohen kur bisedojnë në telefon pasi që mund të përgjohen? Vazhdon afera e përgjimit, vazhdojnë të përgjohen qytetarët pasi që mund? Kjo është skandalozë filmi Frankenstein i Zajevit dhe i kësaj zorës politike. Ai Maqedonia s'ka kapacitet me përgjume mija njerës. Kapacitetet e Maqedonisë janë të limitume për gjohën një 30 njerës, 35, ta kryesorët që kanë postet. Letë vazhdojnë njerëzit lirisht në të folin telefon, të bëjnë shaka, të qeshin me një të tjetrin, të bëjnë edhe pun tjera, se kur ajdo e shteti madhë. A dinë kjo është skandalozë. Po të përgjosh 200 njerës, jo ma 2000, përgjimi është online, duhet 200 njerës të përgjojnë. 200 njerës të informacion duhet bartrin të 200 tjerët analitikës, ata 200 të 200 tjerët operativës, atër Maqedonisi duhen ato kazermat e bashkimit sovjetik, kur ishte stëllime, se kur kur një sens janë tas. Telenovelat ndryshme, lirisht le të bëjnë shaka me zveti, le të qeshin, ka do njerë në fjallet dhe që sështë fort për publik, le të relaksohen, se janë këta dhe shteti fort, përgjoj kanë këta. Se pak edhe njerëzit janë trishtu, të është përgjën këtu për qënë aty, së është e vërtet. Mandaj, dihet kingi kush është që përgjën. Sateliti aty në kingave të botës, a zënë bëjnë gjën këtu. Ata përgjën mirë aty ku duhet. Me komet fundit ka një pyetje gjithashtu dhe si e komentoni daljen e politikanëve Maqedonas në mediumet shqiptare në Shqipëri. Pikërisht sot në kohën kur emitohet ky emision, në Shqipëri, në një emision të Top Channel, është Zora Zaje. Sot gjatë ditës ka pasur disa komente se ja televizioni Koha ka bërë një emision i cili do të jetë, do të transmetohet në të njëjtën kohë që do të transmetohet. Që s'është e vërtetë. E dini edhe ju, s'është e vërtetë. Në
kryetari opozitës në Topçanë. Mund të na thoni pa deri te kjo. Domethënë, s'është asgjë. Frçkovski ka qenë në mesafir në një emision. Çfarë është qëllimi i mediumeve shqiptare në Shqipëri dhe Kosovë që si mesafir ftojnë analista apo politikan maqedonas për të dhënë s'është asgjë e keqe. Zojevi është kryetar partie, mund të merr pjesë, nuk ka këtu të keqe. Po për të shpjeguar kush i bën këto punë, është zorra politike që është e lidhur ka pak edhe në Shqipëri dhe Kimemeti është përfaqësuesi atij televizioni. Po kjo tjetra është për të trishtuar dhe për të çuar flokët përpjet se e pasha dhe unë par Gjef Frçkovskin, dolin Top News ta analisti Lubomir Frçkovski, kriminali ordiner, gjakpisi shqiptarëve. Ladorishtë bit pazare gostivar dhe ajta qëtë si analist. Dhe kjo flet, se sa janë dë vërteta të gjitha këto që plasohen në opinion brenda këti një mujë. Prej të Verushevski, e deri të Frçkovski, deri të Kimineti, deri të Alsati. Këto janë fundrinat që e shohen fundin e vetë brenda disa ditve. Edhe për këtë arsye insistoj me kam gullje, që nuk është e vërtetë se shqiptarët u besojnë atyre. Pa ata janë të inkriminuar gjitha anët, kontrollojnë lloj-lloj mediumesh. Shqiptarët e kanë forcën opozitare PDSH-n, të cilës i besojnë. E cila ka ditë 22 vjet mbi shpatullat e veta të mbaj procese historike të rëndë. Një, të themeloj për herë të parë opozitë politike të shëndosh të shqiptarët e Maqedonisë. Që është një arritur jashtëzakonisht e madhe. Një popull që s'ka parti që janë pushtet, s'o problem. Po një popull që s'ka parti të fort opozitar, a i popull zhduket. Dy. Përballum një proces madhor historik, a 500 vjet, a 1000, luftën e Kosovës, arriti PDSH-ja ta menaxhoj mënyrë shumë suksesh. Tre. Përballum me sukses të jashtëzakonshëm, një avanturë të disa njerëzve të papërgjeshëm, të vitin 2001 që e futën kombin ton luftë papërgatitur dhe botës kishtë qenë PDSH-ja, pasoja do të ishin fatale. Edhe pse kishte pasoja, po pasoja do të ishin fatale. Më lejoni këtu të bëj vetëm një digresion të vogël. Po mos të ishte PDSH-ja, kur ai grup i avanturistëve iku prej Malësisë Sharit, do të duhet të ndodhe Srebrenica dhe Zhepa. Po ju ju kujtohet se atëherë asnjë civil nuk u prek. Dhe këto kret ishin mbrojtjen e PDSH-s. Më thonë, është një forcë politike e cila e ka dëshmu vetën gjatë historisë, edhe pse ka vështërsi. Nuk njemi ne ata që me çdo kusht e kërkojmë pushtetin. Ne jemi ata që me çdo kusht e kërkojmë realizimin e drejtave kolektive shqiptarë. Dhe t'jeni të bindun se Maqedonia nuk do të bëhet shtet asnjëherë nëse kjo nuk bëhet. Të realizon drejtat kolektive të shqiptarëve. Ka edhe një pyetje fundit për të marrë pastaj edhe mendimin e fundit për nga ju. Thotë Zeti Zela me datë 21 të këtij muaji ka kongresin e vet. Si e komentoni kongresin e lëvizjes PDSH-s? As se mendoj më atë. Le që se komentoj, po se mendoj. Atëherë do të dalim përsëri te baza e bisedës për të emision që ishte afera e përgjimeve, mund të na thoni se si e shifni Maqedoninë pas kësaj afere? Pas 2 muajve, 3 muajve, do të ketë zgjedhje këtë vit apo jo, si mendoni? Nuk jam i sigurt, nuk edhe se jam edhe fort e informuar se nuk janë ndër aktorët kryesor, siç janë dy partit që e kanë qeverinë, VMRO-ja dhe BDI-ja. Mendoj se kjo situatë që shtu do të zhagitet, jo hinë gjyqi, jo dilë prej gjyqi, si gjithë situatat e me pashme që nuk janë zgjedhë. Nuk duhet të jemi me shpresat mëdhaje se do të ndodhë diçka e madhe, vetëm nëse bashkësia ndërkombëtare merë një vendim që të na rendit atje ku duhet. Se ne kemi fakte se bashkësia ndërkombëtare sigurisht i ka arsyet e veta që nuk ndërmerë hapat shpejt Maqedoninë, se për Kosovën e shifni që ndodhë. Edhe takimet në Bruxelles, edhe vendimet, edhe kërkohet që ato vendimet të respektohen. Megjithatë kam shumë frikë që nëse Maqedonia e kalon pranverën pa ndonjë riorientim të rrugës saj, gjithçka mund të destabilizohet. Procesi integrues është garantuesi i imunitetit të Maqedonisë, po nuk shoh gatishmëri të qeveria, as të kryeministri që të merren seriozisht me këtë proces.
PDSH-ja do tjetë aty për ta dhënë kontributin e vetë, jashtëzakonisht pozitiv për procesin integrus, po të njëjtën kohë duke kërkuar që procesi integrus të zhvillohet paralelisht me një proces tjetër, procesin e realizimit drejtave kolektive të shqiptarë. Zdi thashë, unë falenderoj që ishit pjesë në emisionit Mejdani, televizionit Koa. Respekt. Shkues të ndëruar, sonte në emisionit Mejdani kishim tëftuar kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare, zotin Mendu Thashi. Ju falenderoj për vëmendjen, për sonte natën e mirë.